Pra përshëndetje për gjithë shqiptarët, kudo që ndodhen. Na sot e kemi marrë unën, sot ma kanë dhënë rolin e gazetarit. Na shtaj nuk është profesioni imi, po të mundohem diçka me bo për një legend boksit, një shqiptar i cili i ka bo krenar gjithë shqiptarët kudo që janë. Fjale është e Edi Krasniqi. Edi Krasniqi, unë e mujë me thonë që njive, e majnë manë njifën që është në parë se marrë kënë Amerikë, kam qenë i ri. Unë, edhe unë e marrë pak me boksin amator, edhe kurse Edi atër ka qenë në kulmin e ti. Edi ka boksu me një ekip tjetër, unë e kom boksu në ekipin tim, po unë e marrë manë në atë kohë ku Edi ka shkëllqy edhe ka sjellë rezultatet të papame, qysh në atë kohë edhe masaj. Për ma vonë, do të flasë shokët i kemi këtu, kanë dëshmitar, kemi Ivanin nga Kroacia, e kemi është Hasan Ramushi nga Ulqini, gjithashtu edhe Agim Kurti nga Ulqini, e kemi këtu njerë që kanë shiku, unë nuk e kom arrit, edhe na mujmë Edi, po prezentova si që tash, Edi Krasniqi, vjen nga Lugi Baranit, rrethin e 5, Kosovë. Edi, unë e përdi që di pak, po vesh nga të regon mas pari cilin vit, sa vjeqar e konë kur ke fillu me buksu? Hopat e parë të buksit. 18 vjeqar. 18 vjeqar? Po. Në cilin klub ke fillu? Kom fillu në Francë, në Paris. Po? Mas pari. Kom qete vlaj atë jeton në Paris. Edhe... Unë e leta s'kisha me punu. Edhe ja fillova boksin në Francë, edhe erdhen në Kosovë, shkoha në gjim, në klub Prishtines. Prishtina më të regoj, dhe të halon një kje jafë për me boksu në ligë parë, të Jugoslavisë, si ka qenë Jugoslavia atëherë. Edhe po të qojmë për një vetë në Kristal, në Zajzhe. Cili vit ka kenë? 84 ta. Viti 84. Yeah. Edhe ai tha ty do me të huazu me një ekip tjetër, nishtë të në Kristal Zeqarit. Ka qenë ekip me na, po konë ekip i mirë. Dhe të marrë pak përvoj, se është liga parë, ka boksirë të mirë, të merë përvoj pak, prapë të këthejnë në Prishtinë. Tha trenirë në Animania, po? Edhe ti besove ati? Po tash, unë nuk kisha... Nashta dhe t'ka dole dhe ma mirë? E, që me thonë? E, pra atë kohë unë e mojnë mandë, se Edi ka shkëllqy. E mojnë mandë edhe njëherë kër një ardhë në Gjakov me buksu kunder neve. Po. E mojnë mandë atë ditë nuk ke buksu në Gjakov, po ke fitu, pa luft. O, qështu? Qështu. Edhe unë dija, dhe në atë kohë i ka posë, se neve në kanë thonë, nëse keni një bokser të rimu, se shtini se neve nga të rëgoj peja, po. Në bëjë boksit pes,
që boksoj me Juve, zemëton dyja për por. Ata na thanë se ki, nëse keni dikon trin peshë ku gjysmë mesën. Jo, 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 gjysmë tron kom boksoj. Atë në gjysmë tron, apo? Okej. Edhe e marr mend kështu që nëse keni dikon trin gjysmë tron, mëse futni se është një krasniqi i pesë, është shumë i mirë, dhe më ke rrezikshëm. Ashtu na ata kanë ndjemnin atë. Edhe e di që na atë kemi interesuar se kush është Edi, kish pa kur suksese të mëdha. Edhe e ka bonomin në Nishuk dhe ka qenë 4 sorry 5 herë kampioni i Jugosllavisë. Mas nai dikon vitin 5 herë kam qenë kampioni i Serbisë. Natko. Bravo. Edhe atëherë unë di deri këtu. Për kur jart tash në Amerikë vitin 90 në kanë në Amerikë, po ashtu ka qenë. Kur në Amerikë atëherë i kemi njerëz këtu një ndër të parë është Hasan Ramushi. Hasan, a mundesh mish me na dy fjalë me na përshkru kur ka ardhur Edi, çka si keni veten ti, çu keni veten ti? E di që ti suaj me fol për patriotizmin tënd, për shaki kontributi, e din gjithë, po tregon na pak si një shqiptar ju që keni qenë tumot në Amerikë. Mish pak çja. Bëjmë një pauzë. Hasan, me dy fjalë na përshkruaj ato ndjenjat kur e keni marrë Edin edhe keni bashkëpunuar, e keni jeni ikonë si menaxher, çka si ju ka sjell juve emocionet Edi? Sparit faleminderit, ju përshëndes, gjithashtu falenderojmë Joni Grobova, Albanian TV, ju uroj sukses të mateshëm. Sa i përket shampionit ton këtu, vllau ton Edi Krasniqit, jo vetëm që ka qenë shampion i boksit, jemi krenar, por e ka bon ata vitet 91-94, një cili ka marrë rypin i shampionit të Illinoisit. Në ka bon krenar dhe gjithë shqiptarve këtu, që kemi shkua, kemi për cilë, gjdo herë që kemi dalë në ring në ndeshje, shqiptarët kënë dalë me flamurin ton krenar, me shqiponjë, flamurin shqiptar, edhe me tupana në ring. Edhe gjithmonë ka qenë optimist që fitoren do të fitoj me një zemrë shumë të madhe, shqiptare, edhe jemi krenar me ty. Ja vlen të cekin edhe menegjerat e ti në atë kohë, ishin e vlezërit Fteja, Rifat Fteja edhe Hysen Fteja, të cilit e morën Edin dhe e kanë përcjell deri në fitoren e championit. Pastaj Edin edhe e martuan me një femër, motrën ton Ulqinake, ashtu që e kemi shampion edhe e kemi dhëndër. I urojmë sukses gjithmonë në jetë, inshallah priten edhe behesh gjysh me familje e çdo të mirë. Jemi krenar me ty Edi që emnin shqiptar e ki botë njoftun këtu në Illinois me flamurin shqiptar kombëtar tonin. Rrofsh, faleminderit. Hasani na japi paka gjallnin edhe tash ti ka kujtu vitet atër kur ki boksu. Si kini vetën, që shëndishe vetën kur shqiptarët bëshin maste e shet, dhe vëdhën këj pëndin që për të kaldhën Hasani na tregoj që i ki bo krenor. Kur i ki pati ta që për simpatizojnë, atë kanë dhonë zemrë ma te për shqiptarë, që shtu dëkshin, se na kena po, Edi ka boksu, shakon pa në për vitë, se dëshmitarë gjallë nuk kam qenë, i kom pohët disa që ishë ikon në Ameriko-Afrikan, të gotë ka 2 metra, i kom pohët titull të zunë tokë. A ti epshin këta zemra, po vetë je që ashtu i forta, që shë punë, për në tragon apo ushtrimet të tuja? Kom pohët së zemrë, se po zemrë së dilët e ti. Bravo, është të vërtit. A ty zezako, pe publiki, disa bokser për para, të Edi, kjo është e fundit për ti, dhe shë në, së është e fundit për mu, unë ata as më të marrë të rengi im, a i bokser, por, unë kom boksu e kom bo në kaut, e kom qitë për ringut, kretë kamerët e ka thyrë. Kur raposht? Kur ka raposht, 2 metra, 6-7, sa i pjenë me fitë. 6 fite 7 inxha. E be logarisi mas nej. 2 metra burë. Gati 2 metra burë. Jo vetëm një, po disa. Disa ashtu në kohën
por s'kam pas frikë, no. Po tash që të pyta, atë kur nishë edhe shqiptarët u midis Amerikës që pe simpatizojnë, atë jep këzem edhe ma tepër. Po sigurisht, sigurisht. Atë kanë ja fuqi edhe emocionale, edhe fuqi, edhe fizike. Po, kanë qenë. Ashtë vërtet, anë emocionet të, do më thonë, përzine. Ton shqiptarë kanë qenë, s'ka pas njëri, si s'kanë dëgju, s'ka arë. Unë e shakum dëgju, ta është nështë është edhe Asani bëva këtë dëshmita, unë e kum dëgju që normal që shqiptarës ka lënë kush parë, po ka ndashtë edhe tjertë, edhe tishtë Jugoslavisë ka lënë edhe të bosës, tonë ka lënë në të përcjela, a vërtet? A është vërtet, apo? Po, ka lënë Sërbë, ka lënë Kroatë, ka lënë Bosnjakë, gjithë kush i ka lënë. Masi e përmendi që kanë qenë edhe Kroatë, dashta mi E kena involvu, për ndaj këta dëshmitarë të shokë të vlazit toni kanë tirë, e dinë që ka pas shumë njës prej këtë Jugoslavis, po kemi edhe një vla nga Kroatia, our brother from Croatia, Ivan, one of the Bulubesic. Witness, yeah. B-U-L-J-U-B-A-S-I-C, Bulubesic. Bulubesic. Ivan Bulubesic, nga Kroatia, i cili që shtot e dhe edhe dinë ta këtë tonë nuk kalon meq pa e pa. I want to say just you to be and we got information say you didn't miss a lot of fights of Edi Krasniqi and then can you tell us did you miss any fight? I missed only two fights. Only two fights. Only two fights. Yeah. But you rest of you see all of them. Rest of them I see them all. Can you tell us any emotion anything about him because you know better than us. We just want to because now young Albanians, young are the people from his cousins, his nephews and whoever is back home and all Albanians, we want him to know he's our legend. Yeah, and he is. Can you tell us anything about him? Really, his profession, his fights show and tell all. He was great. He was great, right? He was a great any fight he win him like a professional boxer, and he was a legend. Legend, right? Used to we go to fight, but we already know that he's gonna win. He's gonna win, huh? Yeah, he's gonna win. Does he give you a lot of emotions when he got fights? Oh, everybody was in motion. Right, there was a crowd, there was a little oh, crowd. Oh, there was a crowd, people coming from everywhere. All of us come there. I always follow him. Most of the people I know, he's from Chicago. But the people was coming from New York, from Detroit, from you know. Earlier I was speaking Albanian, probably you didn't understand. I remember him back home because I used to box too, yeah. in the beginning, it was an amateur fight. I remember him for over there. I remember his few fights over there. He used to come by us to fight, but after that he came here, and then when I came here he got retired. But what I got information here when he came here, when he started to fight, he make emotion a lot of people, not only Albanians. We heard a lot of. I mean, old national from former Yugoslavia used all, to all follow him. All different nationality was on the fight. All of them, right? All of them come there. I met Serbians, Macedonians, Montenegros, Croatians, Bosnians. Everybody. And of course, all Albanians was here, right? Oh, Albanians, no question. So okay, thank you, Ivan, for coming. We're gonna give you a couple more questions. Thank you to give me opportunity. Of course, because they great boxer and great man. Thank you so much. Yeah, that's true. He is a great man. That's true. Edi, thank you. Thank you for making us so proud. Faleminderit që na faleminderit Edi, unë foli pak emocionuar se si thash, unë nuk jam gazetar, as nuk jam unë ti e din neve na bashkon boksi, po unë më të vërtet kur e marr tu komni për ty si më të vërtet na ki bokë ndar gjithë shqiptarëve ku janë. Na të falenderojnë për zemrën, për se normal që Zoti ta fal fuqinë, teknikën e talentin, po ku ta ki që ta që shekon ti se e gjithon se edhe këta të kanë jap zemër të madhe, faleminderit që na ki bo krenor. Edi, kemi alat dëshmitarë, kemi Halimi këtu, kemi Agim Kurtin, Agim Kurt, a mundesh në esan pak me në kalzun e mësionë dhe ti se jeni një dëshmitarë që ki përcjelletin në preluft atje dhe kemi edhe Halimin, kemi dytë shumë mirë që ka qëllu, ka shka dhe forë se unë e mund në vesh ne i pyti me po se unë nuk kam qëllë këtu. Unë jam Agim Kurti nga Olçini, dhe të thore është pak për Edi Krasniqin, për pak mështë. Që ka ardhë në Chicago, jemi njoftu, për mas aktivitetit ti boksit,
kur kemi pa Edin sote dhe të bëj box sote dhe të fitoj çdo ring që kena me hinj. Thoshe Edi, nëse ti e ke zemrën e fort, kemi fitu. Ishim gjithmonë mas ti, gjithmonë ishim të parët që ti jepshim zemrë. Shumë herë, një herë kur se haraj, ishte një, ka kënë shumë bukseri mire, po thetë kë ka, nuk ka hupje. Ishim unë dhe Hasani dhe disa tjerë tu, e i thomë, Edi, në, mas në kurito dhe coj herë, edhe moja ashtu si ishe. Kur ashtë, e qa ka pas kë që në të parën rundë, shishim më bokse kë i hitë gjithë në kaotë. Nuk shishim më bokse që Edi, ba që shpet e bune burë. Dhe më thosë që ka lo më knar shumë e bokse, po ja, i, ka, i ka qëru Hasapët me kur. Ma mirë, thot, i hjelin tuk për i herë dhe ma mirë kështu, thot, po mirë, fitori është ma mirë, thoshe. Dhe shka, fitori është ma mirë, po i uraj sukses, gjithmonë jetën e ti, që nga ka zvarë fyrën në atë ku. Në atë ku. Patriotizmi ti, krenaria ti, edhe si tha, venalivim që tha, që ishë rrash gjithmonë me flamur komtar. Gjithmonë? Gjithmonë. Gjithmonë si shtremë si një kur. Edi Krasnici ka ma ndemi. Edi Krasnici ka ken një heron, në, jo vesh bokser, po heroj i komit shqiptar në Chicago. Se edhe, edhe që, edhe se vjen nga Kosova, vjen nga Lugi Branit, unë e qysh ku më dëgju, se kur prezentu gjithmonë ka thonë, I'm Edi Krasnici from Albania, e ka marrë dhe më thonë. Ta ma. Që ashtu ishte. Edhe gjithmonë ka kërë në rrë si shqiptar. Thote jam shqiptar, edhe kërë mërë të flamuri në e në knashtë, më të për fitoria dhe flamuri për para. Bravo, bravo, bravo. E kena, Halim, unë e di që edhe ti atë dy fjellë, e kënë ti Marakli, atë dy fjellë, vish me nga kujtu vish pak. Po më pëse jo, pëse jo, e kënë të shmitar, e kënë tu, në shkadim në me forë, në nuk dim histori shumë, ju e një kënë tu, tash në nuk muj mu kënë, okay. Nuk mujna mu kënë vantë ju në me forë, kërë ju e dëshmitar. Halim, të lutëm prezentohu. Unë jam Halim Astafa, vinë nga Ulqini, jetoj në Chicago qështë nga vitet e 90-ta. Jemi krenar që kishim Edi në mesin tonë ato vite, në bëri krenar në çdo meç që boksonte, dilte fitimtar. Nuk kemi ditur asë një humbje nga i. Çdo herë ka qenë je fitimtar në çdo ring, edhe me një herë në ring, me 2-3 ringe nuk ka shku ma gjatë. A mol mandë cili viteve, cili ka qenë vitet, cili vit, kur të karatu në... No, no... 92-3 ka fillu atëherë me boksu, por ka qenë sala, ka qenë mbushur për plët me tifozit e ti, duke brohëritur Edi, me flamurin komtar ku që zi, edhe çdo herë ka bërë prezentimin nga Kosovë-Albania. E kështu që jemi krenar me te, na ka bërë krenar krejt kohën. I dëshërojmë shëndet jetë të gjatë, sukseset e më të tjeshme. Ju kena... Na, pidi që ju kena marrë vojzën e Ulqini, po na ju kena djalin matë mirin. Djalin matë mirin Kosovës. Jemi shumë atë knaqëm. Falim dhe shumë. Deshëm ta prezentojmë edhe një shqiptar, edhe një, mujë dhe thonë atër tifoz, apo një kontribus të shqiptarisë edhe boksit, përndaj që ka përcjell Edin në boksin atë kohë, të lutëm zotë një, a bërë mu në prezentu, një se nuk parës folim nuk e kemi regjistru. Të lutëm okay. Në prezentosh publikut okay. Shqiptar ku dë qenë. Si quni? Na quna Qotaj pej rrugohet pejsta, para 200 mjetëve, 0-100. 0-100 keni shku? 0-100 kanë nërë tre blazën. Uan kanë e në Vladimir, në Antmalit, e du kanë nërë uan në Qurkej, e uan ka arë në Shnjeqë atyra. Atër për atë punë këna mrejt na, këna mrejt një 30-40 katone rrëth të lëqinit, ma për ashpi pej Kalnikovës kanë dobit dhe zlatë në Natalo. 200 jesë jonë tullun prej rrugovet pejsë. E gëzoft e priv zoti marë shqiptarve e ushtoft sa ma mirë e ma bukur e reguloft i bashin krajlat e krejt botës. Krajt në rëndësi ishtë. Bojët lëmë. A mundër është dy fjerë, dy fjerëve në thonë. Falim dhe shumë që ne jemi këto emocione, këtë histori po, bukur shqiptarve që kemi. Si histori shqiptarve është edhe po, e dhimshme, po se nga ashtu është të vërtet. Edhe falendej që na prune këtë histori shumë shkurt, shumë bukur. E lobrove në, po tash jemi te sporti. Si ki ti ke ardhur viteve, cilin vit ke ardhur ti në Amerikë? Me 74 sene, kam marr në New York,
kam nej 2-3 muj New York, atëra aja ka pas vlaznit e non staj tu, edhe aja ka thon, I want to go over there, I like to go over there, to go in Chicago. Chicago. Yeah, and then in Chicago. Bravo. A mon man Edi kur ka buksu, shka ka, shka mundesh me lanë thotë. Kam një për te s'kam pas qenë, pse me traj zdu. Okay, do, ti ke një për të, pse? Po, kam një. E ke një dhondër, dhondër të ulqinit e ke një. Po, tash bunë, dhe tash s'kam ditë që ashtë dhondër i ulqinit dhe që jena nej. Të ky, që jena Bajanak, ashtë të gratë mutra. Bravo. E mirë po se kam ditë dhe tash që e ka grunë pe ulqinit. Dhe se ke ditë. Po keni dëgju për e ditë. Në një gjurë, a keni shku, keni pi kafe në McDonald's një atë në Broadway për gjithë. Tash 2-3 vjetë që i njihe na me te. Për fjallet që i këni për Edin, a mund është me nja thonë dy fjallë bire me në usti shqiptarë që i ke ardhë moti në Amerikë, po dhe i këni një pak ato emocione, a mund është me nja thonë dy fjallë vish për Edin, da i dëshon... Sokol ka kënë thujnë për vakë, i zoti, i bokser i mirë, tona, i kam po në televize, se kam ditë se pe ka ishtë, përpse jena një fis, një kom. Një kom, një kom e mis. Falimderit shumë. Falimderit shumë. Trujt zoti, trujt. Falimderit zoti, ja prit zoti marë mi. Shqiptarët mu më ba, zotë të tonë, krejt botë me kënë Dërmaqa, me kënë Sokola, me ecë. Para. Para. Gojë e plimë, shumë falimderit, shumë falimderit. Edi. Edi na, faleminderit, i falemderojmë tonë bashkombasit tonë, vllaznit tonë që na japin ato informata për me ditë për ty, se në rëmër ty s'bje me folë shumë për veti, po na du me të ngusë me folë, se ti si djallë që jetë që t'njofim tonë, që ke qenë, do më thonë në rëngë, ke qenë si uki, si arusha, e në rrugë, në lokale, me shokë, je ke qenë si kinqë. Edhe me të vërtet, na dojmë si një shokë të mirë, si një shqiptarë, tashtu, po edhe një sportist kulminant. Edi, faleminderit që na ke sjellë emocione, faleminderit që na ke bërë krenar, mi tregu botës se këtu në Amerikë është këtë bota. Edhe të faleminderit që na ke bërë krenar, na ke tregu botës se kush je. Domethënë Edi për 7 vite e ka marrë titullin e kampionit të Illinoisit. Edhe Chicago Illinois. Po Chicago Illinois, si pëdit. Chicago po Chicago është në shtetin e Illinoisit. Po çështon, a e mirë. Çështon. Edi ti edhe Devon, haloj e kone si në formë, do më thonë, ti tash i kibo, sa vjeti bo tash? 60 vjeti ka bo Edi, 60 vjeti edhe si duket halo fit. Te para 2 vjeti i nga bo, ka disa runda i bëshim. Po, tash për mi bo pak atraktive këto, tash dhe du me ti he këto, ka pak, e këm fru qëto dorëza që tu, du me ti javë ja 15 sekunda. Me vesh me ka qenë publike me pa çfarë stili ke pasë live edhe çka këtë mosh je vesh ja 2-3 lëvizja çohom asaj ka dal tuhet do më çu mi bot disa lëvizje pak medin te mas po çto do të heq to këto ka bue di masi që është bu do kur dal pension boksit se nuk ka ndaj duan gjin ka qenë sportist shumë i disiplinuar Hasan masi tipi do honi më ashtu tash Edi po kom çmi di heq edhe çto syza për se vit abdomi majta ani petaje këto se du pak dush me jasin çto pataje. A? Më s'ta prishi? Okej. Që sheket për jo, që? E heka. Petalo që du? Që du petalo? Jo, le që du, se s'ta prekru. Le që du. Le që du. Le që du. Heke sadin, se pëta vroj sadin. Unë e s'pëdu mu bo interesant, se unë një marrë me unë njëfë këtë sport. E njëfë, e rja, njëfë, pak këtë sport unë e jo? Si një. Ha? Po, si një. Edhe, tu kam qenë edhe unë trener i boksit, po tash i kam thonë Edi ti shakon këtu, nashta ishim shkuar edhe më lart. Ti shakon këtu me vakt, a? Po. Çfarë po thu? A mos jam ka foli pa. Është vërtet. A vërtet po thotë ja? Se unë po foli pa modesti, pak si hajgor, po nashta ishim shkuar më lart. A mermenja? Po do më rre. Çe po çom na, po çom, po çom. Hajde. Do mi kallzu shkatësi që Edi hala i ka. Këtë mosh i ka edhe disa i ka lëvizjet, hala i ka lëvizjet e mira. Do mi dëshmu Edi. Shë e ke çomtën. E ke qënë se ta kujtojnë që mi ka dojmë të amëllë, më rrej, po na dojmë i bo një ashtu. Dojmë i bo një qekë runde. Adi, Edi, gati po. Edi, dojmë ja bo, disha shkatsi, unë e du më lutë rolin e trajnerit, kërës Edi boksire, sikur që është hala bokser. Po, ta shkena mi vesh dorëzat, adi, Edi. A do mi eksu za shëshirë nga jo? Hek,
A dhe u të shtrimë dhe? Apo apo të kamë të bërë? Se të shtrimë, apo? Të kullë është edhe një kuhëm a dhe që. Unë e kom pasë gjithmonë të djathë, kur vesha dorës dhe gjithmonë të djathë në masë forë. I like always the first, when I used to fight too. When I used to wear my glove, always first right on to go to be lucky, for luck. Mas kuar djathën. Çupo, çupo le. Çupo. Tarë çdo detaj me si me si u. Ësh çdo. Hey, hey. Si ki vesh mot ja? Ha? Si të tokë? Ka emocioni? O mi. Hey, hey. Çfarë më kupt marr? Më kupt marr. O mirë? Bëse të nëgohë shumë që da i hodja i dhe. Ja, përse s'kene edhe në po këtu. E dhe, të shëgonë bima të këtu. Se u bom gati. Se yeah. U bom gati. Hajt. Edi është një majtë, ovo në të tasë në të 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 Edi, edhe qëto që bovë në është ta ma mërmendja që ja pak emocion gjithja ku të shojnë dojnë Edi ko galon forma Po Shatë të do kësha shkushtin e dorëzat, ata vishë pak alë Si nive vetë të di shti dorëzat e tu A të këthi pak emocioni? 20 vite kom boksu yeah. Nos Oshë emocioni pa përshkrushëm, o qështu? Po, qështu Kushtin e dorëzat që ti vesh, a të këthi pak e nostalgia? Po A? Po A të do kësha? A? Pos... Spjegu pak që me të një të volë, se se kam volë. Që me thonë... A është emocion, spjegu pak emocionin. Po, si është emocion. Je marrë gatë me sport edhe tu shti dorës dhe ta. A tu duke që emocioni pa përshkrum, a? Po, që është është, në është dhe. Edi, na në ashtë adhe nuk pedimit i bo që pytit e mira për me të nëzirë shumë gati. Na ashtë nuk kemi atë që përgatitin edhe nuk kemi ashtu po... Si do të qofë, na vishë patëm që mi të regu gjithë shqiptarëve, ku do që janë tarë në gjeneratarve të reja, në brezë atë ri, Edi ku edhe djallin e ka këtu, du mja prezentu djallin. Hadhe, e sjeldhe me dhe djalli Edi të ka arë si në ashtaj paprit, unë e këtit, për në ashtaj papërgatit, po do dojmë me të ashtone, me t'involvu edhe ty se na me babën tonë një mikrenora. A na prezentoshë ka kamera, me emën, bi emën, tell us what's your name and last name. Okay. My name is Arbor Krasnici. I'm the son to my father. I didn't really understand till recently how popular my dad was, and they always asked me, why haven't you become a boxer? Well, it was my dad's fate to become the greatest boxer in Chicago and to represent Albania here in Chicago. And I'm proud of my dad for that. And he did everything for me as a father, and all I can say is thank him for that. So, I remember. Tell us something about your emotion.
Joni më së më gjërë, veç muaj ka Arbëri. Because we are all Albanian, we are proud about your father. Can you tell us a little bit more about that? How you feel now? I realized that my father didn't really have much growing up, and coming from Kosovo during the war, that the only thing that he had was boxing. And when he had me, I grew up here in Chicago. There was a fond memory that when I was driving my car, this happened twice, that a cop pulled me over for just, I blew a stop sign, and he stopped me and he asked me, "You're Chris Nietzsche?" And I was like, "Yes, I am Chris Nietzsche." He said, "You're Eddie's son, right?" I was like, "Yeah, I am Eddie's son." He was like, "Oh, the boxer, right?" I was like, "I used to watch your father all the time on TV. I used to watch him, he used to be the greatest boxer, and I didn't realize how popular he was until of like 2 years ago." But yeah, go ahead. My father, you know, he's 60 years old now, and he's still learning, I'm still learning, and we're just trying to become great people here. Arbor, we really, we are, like I said, we're really proud, but you're really lucky who's your father is, because my father's a boxer as well, same thing, but I don't have him anymore, so it's a very, you know, I just got emotional because you've been talking about him, so I wish to be my dad, to be life and to talk about him, so you're really, really, really lucky. Thank you. Yeah, we are like proud, because I know your dad before he came here. I know him from back home, not here. I remember the fight over there, and then I came here later after he retired. But yeah, I heard he did well here. So Arbor, thank you for coming, and thank you for giving us this to share with us this your whatever happened, right? So nuk e kum dit. Yeah. About that, a folka pak shqip, po kapak po. Shumë ko ka kuon historik i mirë, ko ka kuon interesant, dhe që ka që pas ka ndodhë Arbërit, e pas ka nërë policin stop sign. E ka njofë si pas bjemlit, shumë interesant. Stop sign ishe, stop sign i natë gimi tiket. Ska tiket, bravo. Asan, edhe njëherë do ashtë në me ty, se pëmullon e më ju nëzirë disa nga historina që kini pas. A të kujtojt nëj meq, a të kujtojt nëj qast interesant, nëj do një kundërshtojt ma interesant, apo nëj meq që ka pas, edhi shumë me emocione apo ka ndodhur ndaj diçka që ka ty që të kalon përshtypje? Edi e kishte një meç me një shampion shumë i fortë, djalë i ri, i cili ishte African American, edhe shumë i njoftun, por fatkeqësisht ai në atë meç nuk mori pjesë. Ndoshta pse kishte frikë nga shampioni jon Edi, por nuk e di, por atë i trun një tjetër një të bardhë. Ai ishte edhe njërë maj masë e ndoshta 300 ponta. Kure shikume në atë, thame, kësë duke si bokser, kësë duke si vrester. I thame, kësë meç, kësë me kënë shumë i fështirë për ty, se kësë shumë maj madhë. Edi tha, maskini tha, dertë tha, se unë tha, kësë do të hedhin në tokë. Na u qëdit me të gjithë, sa ishte edhe njërë maj madhë, se Edi. Kur hypin në ring, mrenda, ruën dhe një parë, dyten, treten, ai nuk e linte të boksoj, vetëm se e kapte Edin. Ky kur hypi në trupin e ti, edhe i mshoj një tri herë me këtë majten, se këtë majten e ka pas shumë të fortë të rëzikshme, një tri herë janë ndali frymen, kur ai smutje me marë frymen rënë tokë. Tanu po pasume edhe po me celebration ishim të na bonit krenar të knaqen. E atë kur në ka rëjë se t'jam gjallë. E ku ka volmi të bravo. Ja, ishte shumë një mëndë, se kur doli e po me komplejna të menedjeri, e po ki pru më e këtë, pa që i mafë, e po së shtim gjizur. O, ja, sot të gjithë, falë. Ku ishte ai African American, që ka pas me buksu? Po, u mi heqë asë, me buksu, ku pru në këtë kështë, dhe wrestler ishte kjo, qka ishte kjo? A ishte e kishte, ka që kishte kokën të madhe. Po? Ishte i madhe, ishte 300 ponta, zotit dhe sa ponte të kishte. I thame, na kime pas shumë shtirë tani, me këtë. Këtë tha maskes të gojnë, dhe unë këtë da hildin tokë.
Ky jam shon të në ftyr, a së njën të heqë në ftyr, pa kur filloj kënë në park të jo, mori frimin atë herë hodhin tokë. Tretë në unë hodhin tokë. Rënë tokë. Ja. Bravo. Edi, do më dhonë emocionet një kërganat shqiptarve, ke si jenë emocionet shumë. Tash për të bëjnë një pytje, që është interesant për mu, të bëjnë një pytje. Shka ta mërmenja, a kështë pas qef t'i edhe dja lëtë më hunë boksera, ki pas qef apo nuk ja kështëru, shka më nënë ti për? Dhe të nëtetit s'ka pas qef e kom qënë gjimë si që thmi, po s'ka pas qef në t'ku. S'ki pas qef? S'ka pas qef aj. A, kjo s'ka pas qef? Do më thonë, varët pi... Se... Varët pi personalitetit. Në është edhe ju e një sa vlazën e familje, e një vetëm ti e ki dash boksin, e i djetë qështu, s'mun më konë të një sej. Edhe për një gjanë pak pe ulqinakve, e kam pas grunë. Sa s'ka bëkse ulqinja? Pas... A jo, a një taka këta kanë karatista? Nuk ka pas shef, se ata në pak njerëz ma të butë. Jo mërë, po dush me thonë shkull, dush me pranu, dush me thonë se the ona grus të one, thuj familja, mishtë e mi, thuj, ata e ma intelektual, ata ma shumë t'lopësit. Nuk okay. Jenë shumë kështu fërt, ja, dhe ma dashën, dhe dashërisë. Dhe me thonë, jam për... Ja, ta japin dashëri. Dhe me thonë, jam për i baranit, one, komunje spes, jam... Shka jam... Bish je, në kipo kënore. Në kipo kënore, edhi. Falim dhejtë shumë, une nuk koma, nësa, mund dhe dukush me nga kujtu nëjtë detaj? Kushia, ti e kunë tua, ki nëjtë detaj me nga kujtu për Edin? Ata me marrë për unës, me nëjtë, a qështë? E kemi qëtu Bujar Breznicën, edhe Bujari, të nëzirin ndi shka Bujar, mund është me nga të rëgusti i kjarë parame, i kjarë të film as luftës, dhe që ti marrë ndi shka për Edin tonë me nga të rëgua, a për nga lëbërën pak me ato tujat se kena të veçantë. Përshëndetje gjithve, për Edin e kam taku kër jam ardhë në Chicago prej Kosovës, prej luftës si refugjat, isha 18 vjeçar dhe delim, pinim kafe me Edin dhe kjo modestia Edit të regon shumë sepse unë isha shumë i ri me moshën e ti, po njëri shumë i thjesht dhe nuk e kishte problem që edhe me mund diskutante për fitore që kishte pas, për karjerën e ti dhe me një farë forme ishte inspirim për mu, sepse kur dija që një shqiptar arriti të bëhet kampion i Illinoisit, aty kam kuptu se edhe unë mund të vazhdoj me një karjerë dhe të kem sukses. Që suksesi i Edit, karjera e ti ka qenë inspiruese për gjithë besoj dhe kam qenë shumë krenor që e kam shok dhe takohem, sërë që takohem këto, më kujton ato kohën e fështirë kër ishim si refugjatë në Chicago dhe Edi ka qenë gjithmonë njeri i rrafsht dhe i gashim për të bisedu me gjithë kënë. Dhe pse ka qenë kampion, nuk e ka pos, dhe më thonë, një kompleks të bisedoj me gjithë. Kështu që jam krenuar me shokun tonë Edin dhe... Vlaun tona. Dhe vlaun tonë. Dhe juroj... Edi Krasniqin, i uroj shëndet edhe gjithë mirat. Faleminderit, Bujar, shumë, bravo, faleminderit, shumë. E kena, është edhe, qëtu, e kemi edhe Regjën, Regja ka najtë shumë Edin, edhe Regja, mund është me na thonë e sanë, si ti më doke dhe ti ke shku në përmeqet, të Edin, apo? A mund është me na të regu nëj detaj, nëj të shka se ke edhe një që një shushnuk shumë, ti ki edhe ti e marrë me sport, do të karate, apo? Edhe e do në atë sport. E ki qeva të sport edhe përshatora e bo edhe shok me Edin, e kon shok të ngushkin, nëjtë shumë, unë e malman. Ku ka marrë? Shumë mati. Po? Edhe, a të karo ty me shku mi pa në e luft, kur ka buksu Edin? Po, kam, ka pas rast, kam shku kur ka luftu Edin. Po? Kur ka pas një meq me një Polish guy, Polak. Edhe ka pas sukses shumë. E ki po qatë, a e luta që ka qenë me atë Polakën? Po, po.
Po, Akin, a mund është me në kazu nej emocion që i ka dhuru edhi? Kemi pas shumë... Keni kon shumë shqiptarë ati, keni pas shumë publik? Shumë kemi pas publik, tepër. 25.000 shqipus ka gjenë. 25.000 shqipus. Ka pas tepër, ashtu edhe gjithmonë jemi kon krenar që... Mi ditë të sigurit ka... Ka me boksu që do t'jemi gjithmonë në zame punë, kështu që t'marmi një ditë pushimi edhe që të shikojmë ndeshjen e Edit. Po, a mund është me ngonë manda, ka pas shiku shmëri edhe në atë kohë kur kjo arti, ka pas shumë publik? Shumë tepër, ka pas edhe, të me thonë, edhe popoj tjerë, për shumë dhe, sikur Sërb, Bosnjak, Kroat. Ne kanë adhuru gjitha, po? Gjithmonë, vetëm Edi, s'ka pas tjetër vetëm... Mu më mërmene se edhe ajo modestia Edit që u konë, që zemre që që ka, se është i, se ka qenë i but me njerëz, edhe ka qenë edhe ajo i katërike i ka but të gjithë mi doshtë. Që që, sikur që thamë, Edi me të vërtit kërënarë me ty. Edi a konë shumë interesant përshka këse na jemi konë shumë tri, edhe unë i ka marrë shumë i ri këtu, edhe kështu që respektin e kemi pas dhe i ti, po e pritshmi që na flet këy më para, kupton se ishte shumë me karrierë. Çfarë? Ja. Bravo, çfarë sikur që thashë, modestia e tij e ka bërë që mi dashnë, mi dashnë atë. E vërtetë. Faleminderit edhe na kam të se do të ta prezantoj Joni ne kemi kameramanin i cili kujdeset për historikun ton, për historinë që kemi të shqiptarëve, kujdeset na mohon në për arkiva, do në Joni, s'ka ngellë gjithë tjetër, nëse ma kujton të shka dhe te, a mundu me mnimu pak, sa kemi të shka tjetër, shëma foli, Joni, në animon pak? Po, përshëndetje, unë quem Joni Grabova, Edin e kam njojtu krejt rastësisht në një store, në një big mall, edhe ja kësha dëgjuar emrin, në disa kolegë pune, këshim folu shpesh për Edin. Po, është një boksier, një kampion këtu, a e ke takuar, a e ke parë. Edhe, thosha, jo, nuk e njofë. Edhe rastësisht, të e dëgjuar, duke e folu me nusën e tia Shqipë, e pyeta krejtë, thash, a je Shqiptar, ta po, tha, unë që e medi krasin që po, thot, je bem ti e di, në fund. Në do u tafova, po, në fund. Se ti ke ma vonë, e di që nuk i mujtë në ashtu? Jo, unë kam marrë në 2013, e kam takuar jetin për e të parët viteve, në fakt, 2009, 13 vite në parë, e kam takuar jetin në dikur vite 2012. Moshës dhe më moshës shara. E kam takuar, ka qenë vërtet një emocion i mafë. Kemi folur aty, ka folur për karierën e vetë, më ka folur edhe për njerëzit që e kam bështetur në atë kohë. E zinte në gojë një zafer me Metin, a i thoshtë më ka qëndruar shumë prana, Gim Kurti, e disa tjerë, që thoshtë që këta njerës i kam pasu si kratë djathë në ato momente që ka pasu shumë shqiptarë në ato kora këte. Edhe më fliste me një pasion të jashtë zakonshëm për karierën e tia, për gjithë karierën e tia, prej Jugoslavisë ati ku ka filluar në vitet 80-90, e deri në vitet, në fund vitet 90-ta që ka qenë edhe kampion disa herë në Chicago, e kam bajt titullin kampion si të qytsek dhe nga ju më para, edhe aty më lindi ideja, thash, kënjeri madhë, në një karjerë të madhe, thash, duhet t'i dedikojnë diçka. Edhe mande i komunikom dhe bashkë dhe thamë, aje i mendimit t'ja bëjmë diçka edhe t'i mbetet. Edhe i tim me gjithë dëshirën e madhe the po. Ka shkuar mendja fare mirë, duhet t'ja bëjmë diçka që t'i mbetet, sepse ka ngellu pak sa, jo për, dhe flasë për publikun më gjërë, sepse për boksierët a i ngellet hit gjithmonë. Por për ne të tjerët ishte ngell pak në arrezë. Për brezat atërin me ditë se kushka qenë Edi Krasniqi. Jo në falendit shumë që i kujdesësh për të zona edhe në rrungë historikën edhe me këtu me kamerat uja, me teknikën tonë, nëse që do të rrungë edhe këtë material
edhe në kursimi mund të ta shikojmë shumë prezente. Patjetër. Është kënaqësia ime të shërbej këtij komuniteti mrekullueshëm. Bravo. Faleminderit. Edhe faleminderit të tyja. Faleminderit të tyja. Pra më duket që nuk ka djel shumë nuk e di më mund ndoshta nuk kemi aq të përgatitur apo nuk kemi shumë material. Por besoj që paka shumë mendoj sepse Edi ka dhe ndeshje të regjistruara do të jesh po i ka po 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 ato do të do të kemi punosh me futë do ta vul me një material shkat kemi bër gati i bogat kemi shkuar me Edi diku i kemi hedhur në USB bravo edhe do mi shkarkuk ndaj po me shkarkuk ndaj edhe domethënë do të jetë me pamje duke ne komentuar gjithë pranishmën tu duke komentuar dhe duke e paraqitur pamje nga krejt kariera e tij. I ka rreth 18 ndeshje, 15 i ka fitim, është kampion, edhe 3 vjet që i ka humbje, duhet të thënë të vërtetat. Është burri, është burri. Unë do të kom disa lufton më shumë i përmendni ato që kam humbur sa ato që ka fituar është vërtet. Ajo është tash burri. Kur kam qenë më i ri, ndikej natë me tregu që kam humbur, ajo është kënaqësi. Po, kemi shkëdam të marrë disa materiale dhe besoj se do dalë një diçka të bukur. Kur do dalë diçka të bukur që këtij kampioni tonë të bëhet në Kroacië. Në kujtim, në kujtes. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Zamzam. Edhe faleminderit ty që morë pjesë. Pranove ftesën ti jesh pjesë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Pas kanë gjelë asgjë tjetër që do ta mushim me kombinuar me disa materiale që ka siguru joni. Edhe shumë edhe në mes. Pra, shikojmë edhe pak live edhe moshë të vjeçore. Lirizet i kishte edhe papa ma, po? Emocioni papa. Emocioni edhe më falim. Kur u shifësham, së të më mëshime. Sepse ka emocioni, si qka. Dhe me fjatë flasësh për një njeri si Edi, kampion boksi, që nga ka përkrenar gjithë shqipta. Dhe të përvarim. Ka se të përvarim. Falim dhejt, po. Shqitëmi, pas pak. Falim dhejt, ty e bukri. Falim dhejt, pete. Ka se të përvarim. Ka se të këti dokumentarin. Ka se të përvarim. Ne është një ka të të përvajmë u zhërotu. Për momentin ka që, pra është i më vonë. Ti si moj kërë të kopratë. Pra normal si nuk duhu milion onash, edhe si që shri ambitort. Jena me bashkim Kaboshin, pranarë në restoranit North Star, tu në Chicago. Ish futbolist profesionist, ka qenë futbolist i flamurtarit Prishtinës. Bashkimin i kara prej ditëve të parë si kara në Amerikë edhe me, i kara me Edin edhe Edi është ai i cili na ka pru, na ka sjellë emocione, na ka sjellë çaste të bukura, që ne kemi informacione për të tjerëve, po çdo që ka ndodhur, çdo që ka ndodhur, çdo që kemi bë organizuar si për çdo sport, çdo aktivitet apo çështje kombëtare na kemi bë në këtë restoran këtu në North Star në Chicago te bashkimi. Bashkim, ma pekam pekom çe përshëndetje bashkim Kaboshi. Përshëndetje. Po, pak tjepim, pët japim pak pak na shta mundim, pët mundojmë pak. Jo, jo. Na bën sikur je sigurt që je kujdes gjithmonë për neve, për çdo çështje që ka ndodhur këtu, si për të mirë, si për të keq. Po sa pra me bo tragedi, po edhe rastet e vdekjes i bojmë këtë vanë, edhe të gzimit, edhe dasmat, ne i bojmë këtu. Bashkim, na të kena mundu gjithmonë, të kena bo ashtu, po ti i forte, bo, na për të kena me të mundu. Kena me të mundu prapë, nuk të alojmë me kaqë. Kabash, na sot e kemi një, bëdojmë i bo një dokumentar të Edit, edhe me na metë si kujtim për një legend boxit, edhi që ti ki, kisha me na thonë, diçka për Edin, për përshtypje tuja, për shka ki një për to, edhe shka, edhe qysh na, përmënoj, edhe sjellët Edit, edhe shka do që din për Edin, na thuaj gjysa fjallë që u temë. Spari ju falenderoj, edhe e përgëzoj këtë gjestë që keni bo, edhe që keni ndërmarë këtë akcion, të bëni një mision për një njëri që i ka meritu edhe ma herë. Por që të bëjnë kushtet kanë qenë tila, kanë njerë dikush e banë, dikush se banë. Por, të flasish për Edin, është të flasish për një legend të vjetër të boksit. E kemi shok, në kam betë shok, dhe se që të të na jetë fratë shok. Edhe është një ndër bokserët e rralë, që i njofë une, që ka metë njeri edhe pas marimit karierës. Është stabil, ka një familje mrekullueshme,
edhe është shemull, shemull se si duhet një sportist në sivet në jetë. Jëm krenar, që jetojnë këtë kohë dhe që kom pas shansë të takoj një boksier si tilë, si kur që është Edi Krasniqi. Edi uroj që të vazhdojnë këtë njërë, që jetojnë këtë njërë, edhe dhe projnë këtë njërë. Ka shumë gjëra që duhet me thonë për te, por besoj që të tjerë që të kanë thonë. Unë e po flasë në relacionin e sjellës ti me njerëz, me shokë, me miqë. Për tjera të keni folë ju që jenë mire me mi profesional me boksin e knejë. Si që ka hije një sportisti? Si që ka hije një sportisti të vërtet. Unë e kisha përmbyllë me kaq të dëshiroj që tjetosh gjatë edhe tjesh shokë ju një gjithmonë. Faleminderit. Edi, tash ta pasim qëtë me bashkimin, tash sigur që tash pore, sa ata marvendin e që e kena bo bashkimin shumë nervos, për i kena bo gazep, apo shatun të i për bashkimin a... Shka mund është me rrë? E kësha rrë e mas pore. Me të majdën e me djallë, me të majdën e me djallë. Dita që dhe të këtë ka. Jeri, kalëtësi në këtu, shka të që këtu, për bashkimin e kena bërë, shka këtë dy tjetë. Po këtu e kena vendin, s'kene këmë shku, të e në Chicago, Chicago si... Tu është foleja Shqiponis. Shqiponis. Foleja Shqiponis. Na gjithmon... Dodhë këtë vend këtu, a? Këtë vend. Këtë vend dodhë. Te kush? Të bashkim ka bashkë. Nga? Kosova, pej Prishtines. Bravo, Edi, bravo. Me qëfar sport jo marrë bashkimi? Me futbol. A, futbol. Të ingon me nga ping pong. Që? Faleminderit shumë. Gjaci. Bashkim, faleminderit se ta vurëm. Jeni të mirë se ardhën. Faleminderit shumë. Faleminderit për çdo gjë edhe faleminderit për fjalët që ta dukë për vllajt ton Edin, për kampionin ton. Përgëzojmë edhe të shumë suksese. Faleminderit, gjithashtu, faleminderit edhe juve. Pra, të ndohë që s'kanë gjithë të tjetë, ja, për këtë qash, na dojmë edhi më s'këmë, më shtë të popëve si tonë. Ja, sësë, sësë. A të shpish një bira, pomër? Okej, ma, s'ka, unë s'bokshaj tash, unë e kom njën karierë. Edhe na u mundu me nxerë për gjithë nga pak se nuk mujmë me shpiv dishka shka nuk është. Kena marrë informat prej dëshmitarëve që i kanë qenë aty live, që thonë që kanë po Edin, kemi marrë informata prej njerëzve që kanë njohë afër. Unë e pak sa kom njohë prej atjet, prej Kosovës, edhe që di informata nga atje, edhe Edi është gjithmonë modest, sikur që i ka qenë. Është, ka qenë, po thonë edhe është, nuk folë shumë, po në ring dojmë me të regu. Na, për që ato kemi bokët, dojmë me të që Edi e ka të regu, ka folë, dhe më thonë, prej ato 18 meçeve që i ka bo, profesioniste, 15 i ka fitu, 15 i ka fitu, 3 i ka të humbje, por gjysëm do këta ma tepër i ka me në kauta. Edi ka gjeni bokëse shumë i fort, edhe i dëshojmë shëndet edhe gjithat bukar njetë. Edi, faleminderit që na ki bo krenar, për shëndetje për gjithë Shqiptarin, gjithë të lishkus, ku do që jam. Shqipe!